200 metra në via Irore nga tokat bujqësore në fshatin Biçukaj të Lushnjës, ndodhet një hidrovor, investimi viteve të fundit, por pavarësisht kësaj, tokat e këtij fshati nuk i shpëtuan për mbytjeve. Rreth 30 hektar tokë bujqësore mbjell me kultura të ndryshme për ditë me radhë, kanë qenë në mbushtetin e ujit, ndërsa hidrovori për shkaqe që ende nuk dihen, nuk rezultoi efikas sa i përket evadimit të ujrave. Kjo ka shkaktuar dëme kolosale tek fermierët e zonës, të cilët pohojnë se po shkojnë drejt falimentimit. Pamjet e fokusuara nga Report TV në fermat e këtij fshati nuk kanë nevojë për shumë koment. Askush nga pushteti vendor nuk është kujtuar për të vizituar këta fermer, mundi dhe djersa të cilëve edhe këtë vit shkoi dëm. Problemi im është se un jam mbytur aty. Kam 4 dylim lakër. Me ato shpenzova punova tërë baharin, që ta merja lakrën tani për të shitur, që të merja 5 lekë këtu ushqeshja, ndajti një javë në ujit. Dhe iku lakra mbaroi e gjithë. Nuk kam aprovim. Sa dëm të është bërë? Dëm 4-5 milion lekë. Që është prishur nga prodhimi i lakrës. Po, po, po. Jeni ankuar që gundi? Ku që ankuemi? Tani s'ka ardhur njëri. Erdhi atë ditë që u mbyt, erën të hidrovuari e ikën. Përveç se hidrovori nuk rezultoi efikas, fermerët pohojnë se problem në këtë zonë mbetet edhe mospastrimi i kanaleve kulluese. Jam ankuar, unë në një vend e kam kërkuar, por kanë ardhur. Fatkeqësi natyrore, fatkeqësi natyrore, hajde më shiko dëmin një herë, interesoni për këtë popull. S'ka ardhur asnjëri, as ta shohin se çfarë bëhet ishte tek. Sa vite po bëjnë kanalet pa u pastruar? Nuk e di, për vite nuk flas dot, se nuk e dim kullimin e vetë, din ta, të kullimit. Sa mbaj me atë, unë është bërë gjusma, janë bërë pastrimit e kanaleve, nuk ka kanalet të rregullta, asnjë. E njëjta tablo paraqitet edhe në fshatrat të tjerë në rrethin e Lushnjës.